Policia Shkodrës vjen punën për kapjen e personave të shpallur në kërkim, kështu janë kapur dhe ndaluar tre shtetës të shpallur në kërkim për vepra penale të ndryshme. Nga strukturët e Komisariat të Policisë Shkodër, në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjysor Shkodër, u bë mundur kapja dhe ndalimi i tre personave të shpallur në kërkim. Konkretisht Leta 42 vjeç, banues në Laçën Baçallë e Shkodër, për të cilën gjykata e rrethit gjysor Shkodër në datën 20 nëntor 2020 ka vendosur masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale prodhim dhe shitje narkotikëve. E kë 38 vjeç, banues në Laçën Manusha Limani Shkodër, për të cilën gjykata e rrethit gjysor Shkodër në datën 21 nëntor 2020 ka vendosur masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale moskallëzim krimi dhe veprimet që pengojnë zbulimin e së vërtetës e kryer në bashkëpunim, si edhe shtetasin SJ 25 vjeç, banues në Laçën Manusha Limani Shkodër, për të cilën gjykata e rrethit gjysor Shkodër në datën 20 nëntor 2020 ka vendosur masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale moskallëzim krimi dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës e kryer në bashkëpunim. Materialet u referuan prokurorisë rrethit gjysor Shkodër për veprimet e mëtejshme.